Në shekujt e mëparshëm është folur, është punuar, njerëzit janë ftuar në Islam e kanë pranuar Islamin. E kanë pranuar pasi kanë parë tek Islami paqen, kanë parë tek Islami tolerancën, kanë parë tek Islami mbi të gjitha që njeriu nuk i robrohet as kujt tjetër përveç krijuesit të gjithësisë. Dhe nuk i e meriton as kush adhurimin përveç Allahut, një i vetëm e i pashoqë, që nuk ka lindur për kënd e prej kujt s'është i lindur, e me të askush nuk është i barabartë. Duke e parë këtë besim, të pastër njerëzit e pranuan, duke e parë këtë tolerancë, njerëzit ju qasën, duke e parë gatishmërin e kësaj feje për bashkjetes me të tjerët, e përqafuan këtë fe dhe u bën pjesë e pandashme e Islam. Tani, rreziku ku qëndron, krahas këtij islami, autokton tashmë në këto troje, krahas këtij islami, tradicional, modern, i kohës, i të gjitha kohrave, ai që është një islam, pa asnjë lloj prapashtese apo mbiemër, një islam, dini Allah, duan të sjellin, me anë të krijimit të një shteti sovran, duan të sjellin një islam, thot kryeministri jon, një islam i cili të jetë i paqshëm, tolerant, larg radikalizmave dhe ekstremizmave. Me këtë, ai dhe të tjerët që i shkojnë pas, duan të thonë se deri tani gjasë me pas kemi qenë duke u mësuar njerëzve, duke aplikuar në shoqërinë tonë një islam ekstrem, gjë që s'është e vërtetë. Kemi gjasë me pas u pas kemi mësuar njerëzve radikalizmin, gjë që s'është e vërtet, pasi ekstremi, ekstremizmi, radikalizmi, fundamentalizmi, janë të gjitha terma përëndimore, terma të orientalisteve të ardhura nga jashtë dhe nuk kanë asgjë të përbashkët me islamin dhe muslimanët. Këtu qëndron edhe problemi. Prandaj, ne si musliman, si majorancë solide, me të gjitha strukturat tona, me bashkësinë islame të Kosovës, bashkësinë islame të Maqedonisë, me komunitetin musliman në Shqipëri, duhet të kemi një unifikim, qëndrim, jo tashmë kundër, asnjëherë do më thënë, asnjëherë kundër bektashinve të thjeshtë, njerëzve që kanë atë besim që kanë zgjedhur etj. Etj. Por ndaj këtyre lëvizjeve, ndaj përdorimit të tarikateve, ndaj përdorimit të tarikateve, qoftë nga shijat, qoftë nga grupacionet e tjera, qoftë nga agjenturat e huaja, qoftë edhe brenda për brenda nga qeveria e sotme në Shqipëri apo qeveria e sotme në Kosovë e Maqedoninë.